Ho të gjinderuar që e islami e përkras bukurimin e femrës vetëm për burin e saj. Pikrisht kemi një pyëti nga një shiku e jonja, e cila pyët se nëse femra merë abdes dhe pas grimoset dhe e ruan abdesin dherë në namazin e artëshëm. është të lejuar falje namazit me grim, pasi që nga gjëra që e prishin abdesin të femrët nuk përmendet edhe grimi? Do thot falje namazit me, me grim apo me makjajsh në përgjësi nuk ka të keqe, përderisa ne e mbulojmë do thot kokën edhe do thot ato pjesë që janë nevojshme të mbulohen gjatë faljes së namazit por do thot pasja e ngjyrës do thot në fytyrë nuk ka të keqe do thot gjatë faljes së namazit ë prandaj kjo është e lejuar dhe nuk ka gjë do thot të keqe në këtë e e, e është që kur dëshirojmë të marr abdes që ato duhet të për faktin se e, ngjyra do thot e, kur të pastrohet fytyra, atëherë duhet të largohet ngjyra që të pastrohet ashtu si është më mirë. Por vetëm falja e namazit apo vënia e këtyre ngjyrave duke pasur abdes, pastaj mbajtja e abdesit për ta falur namazin duke i pasur këto ngjyra, me lenin Allahut nuk ka gjë të keqe, Zoti i mëshmi.